Mr. Watson! Come here! I want you! Qëngazbulimi i parë i telefonit nga Alexander Graham Bell në 1876 do të ditë më shumë botë apo ndikohet nga përdorimi i teknologjisë. Në shtëpi, në rrugë, në kafe, në fakultet, në secilën foto të postuar në rrjetet sociale, në prapavi e shohim një person me telefon në dorë. E se sa i domosdoshëm është telefoni, Lajfi ka dalë të testoj. Atëherë sot kena me trajtu temën e telefonave dhe kështu one dhe lotrimi kena me shku rrugëve të ndryshme të kryeqytetit për me po se sa persona po kalojnë rrugëve me telefon në duar. Ka pa me që ka siguruar ekipi jonë, vërreje se çdo i dyti person ecë rrugës, pin kafe, han ushqim, vëzit, madje edhe kalon rrugën me telefon në duar. Se sa jemi të varur nga telefoni, treguan shumë raste. Një ndër to, ishte edhe ky rast. Para dhe një hektar të uksë që dho internet në telefonin. Pa telefon nuk kom jetë. Telefoni për ma në gjollë, për ma vital, ma... Telefoni është shumë i rëndësishëm. Pse? Se në kryu na shumë punë me ta. Valaj vetë si shprehi që nga ka metë, kur gjithë tjetër. A dhe në bëhet si një vesi jetës që të më thonë tonë kohën e ma në telefonin dorë edhe kur s'ki shka me bëhet. Por pse jemi të varën nga telefoni? Në një studim të 22% e njerëzve kanë deklaruar se ka pluan nga angthi kur e humbasin telefonin. Psikologët thonë se kjo ndjen ka një emër dhe quhet nomofobia, një sëmundje për persona që kanë frikë të qëndrojnë vetëm. Ekziston një lloj frike të qëndruarit vetëm, një vështirësi që njerëzit e kanë me qëndru me veten e tyre, sepse ti je në kontakt me veten, nuk kupton që ti je në kontakt edhe me problemet e tua. Ti je i qetë dhe i relaksuar. Njerëzit që janë në stres, njerëzit që përjetojnë ankthe të ndryshme, ata kanë nevojë me ikë prej vetes dhe një mundësi e mirë është mos me qenë vetë me pas një telefon. Një mundësi e mirë është me ikë prej problemet, është kur ik edhe futesh në telefonin tënd. Domethënë ka shumë faktorë që bëjnë që na të krijojmë këtë varësi. Përdorimi i tepërt i telefonave të mençur, përveç se dëmton shëndetin mendor, ka ndikuar edhe në një aspekt tjetër. Janë zhvejur marrëdhëniet familjare shoqërore dhe tek njerëzit ka zhvilluar një vesë jo të mirë. Në aspektin social, emocional, ka kriju një distancë si jashtëzakonisht modhe, ku ka bërë që njerëzit të jenë shumë egoista dhe të mos bashkëndjejnë me të tjerët, si kurse në atë aspektin fizik që mund të kenë ku do që ata ndodhen e çfarë do që momenti që ata ndodhen. Qoftë edhe në aspektin e lumturisë apo edhe në aspektin edhe mshurisë, ku ne kemi nevojë për një mbështetje edhe ta bashkëndjejmë, në qoftë me çfarë do reagimi edhe kur ne e bashkëndjejmë gëzimin apo i dërimin. Ku gjitha këto emocione tashmë pëndohen për mes telefonit. Në statistikat për vitin 2023 të faqes Exploding Topics, thua se njerëzit po shpenzojnë 3 ore 15 minuta në telefonat e tyre në ditë. Dhe mbranda ditës një person kontrolon telefonin e tim mesatarisht 58 herë. Në vendin tonë nuk ka statistika të sakta se sa gjatë qëndrojnë qytetarët në telefon. Diçka që dihet është se mbi 90% e kosovarëve kanë qasje në internet në shtëpitë e tyre. Po është në disa studime që janë bërë edhe po tregojnë që të gjitha moshat janë përdorues të telefonit. Të më thënë, përdorimi telefonit më shumë se 3 orë në ditë për secilin prej nesh tregon një lloj varësie që ne kemi ndaj telefonit. Pasi që marrëm përgjigje nga psikologja se kur kalon në vartësi, atëherë ne vendosëm të testojmë zyrat e Lajfit. Minimala për secilin telefon ishte 3 orë brenda ditës. Po, për çka përdoret ka shumë telefoni. Në njërin nga telefonat e gazetarëve shihet se nga 14 orë e 23 minuta sa e ka përdorur të njëjtën, kohën më së shumti e ka shfrytzuar në rrjetet sociale, ku prin Snapchat me mbi 2 orë. Të ngohen, jo të ngohen, po zdi s'me me ta hem një numër të caktum. Zdi, shumë po. Pa, e si krejt, po më nëmë, na Instagram, a se se anë, ose me kry, na i punë me telefonu, ose na i kamerë, nëse ki nevoj me folë, na i kom. Ekipa jonë vizitoj disa prej pikave të shitjes e telefonëve, dhe të njëjtët na njoftuan se interesimin më të madhë për të blirë këto pajisje teknologjike kam pasur kryesisht moshat e reja. Nëse e bën komunikimin përmes formës elektronike, ti mund të jesh edhe jo real,
mund në një farë forme ta them thojza, të gënjejnë apo sa për ta përmbushur një obligim të ti, apo sa për ta bërë dikën që ndoshta po ta emocion në çfarë do aspekti, mirë po kja ka bërë shumë ftof se posa ta mbyll telefonin ndoshta shpesh herë dhe mund të mas ta konsideroj si të dobishme atë bisedë cilën e ka bërë ndaj personit tjetër. Organizata botërore e shëndetësisë thotë se përdorimi i tepruar i internetit, telefonave dhe pajisjeve tjera teknologjike po rritet as shumë, duke u shëndruar në problem të madh shëndetësor. Ekspertët shëndetësor kanë përpiluar një listë të sëmundjeve që janë të mundshme në zhvillimin e tyre për shkak të përdorimit të shpeshtë të telefonit. Këto janë sëmundjet serioze dhe të rrezikshme, si që janë depresioni me peshë të ndryshme, sëmundja Alzheimerit, demenca e fituar, tumorët të ndryshme të trurit, skizofrenia dhe proceset të tjera shkatëruese.